O, bab. A, po të ngojnë pulat? Po, po, po ngojnë. Ani, ani. A je tu mujt hiç? Po, po muj ka pak, po. Pe heki mërzinë me qëto pulat. Bab, jam be tu dosht me të vet diçka, po, po, që që një muj qëtu m'u ka mledh, në fyt e s'po muj me thonë. A, bre bir, fol, fol mos e maj në fyt, po nisja dikun, a, pi përpara, pi përmasa, kryesorja, heke atë gajle, mos jesë në fyt. A po të kujtohet atë hisën Babloki që na i pat lonë? E, more bir. Po më kujtohet edhe shumë mirë, bile. Qysh s'po më kujtohet, babës? S'e di, bab, a po mun e mon men? Babloki rahmetlia, para se me ndrru jetë, pat thonë një llaf që, që kjo hise, ka me ju dosht Edhe nipave, mesave. Po, po, po mbajshe men mirë. Bash qashtu pat thonë. E, bab, atë hisën që ta la ty Babloki. Ai pat thonë që ka me ardh dita tana edhe ti, me jau do fmive tu. E më doket bab, ka ardh qajo kohë, e me na i do qët hise. O bab, hmm. s'ma ktheve asnjë përgjigje, po lej mo këto rruza, se tonë ditën me to n'dorë je tu nejt. E, more bir, ka me ardhë frikë një ditë, e do ta mirrsh vesh, Punën e rruzave, po ngoj babën. Hajt ti, shko kryje edhe një punë ma mirë. A e lodhë, po? Po, babo. Fol o mirë. Me ty jam ka fol, jo, bo. Fol, fol, babës. Po, ta për një muhabet. Ani, dhe, ani. Fol, çfarë muhabeti ki? Po, bre, me thonë drejtën, u bon ka gjitha vjetë. U martum na dy vllazrit e Nesër mas nesër bohmi edhe me fmi. Nejse, unë hala fmi s'kam, po, ishalla nesër do Zoti e bohmi me ta. Po, babës, ishalla boni me fmi, edhe shnet ju jep Zoti. Amin e bo, po, deshta për me të vetë diçka. Fol, o bir, fol. Po, i farë Zabeli, Rahmetlia Babloki që na i pat lanë. Ty ta ka pas lanë. Po, po. E di shumë mirë. Bile, me tokë me Zabel, krejt m'i pat lanë mue. Bab, thash ta kishmi shit qët Zabele. Ta kishmi da na me vllazën. Para se me folë për hise, duni me çu mirë me gratë e juve. E manej e çoni mirë edhe me vllaznit. E, e tana vjen koha dhe për hisen. Jo bre, po, kjo punë duhet sa ma shpejt m'u kry. Po, po, mm. jam ka fol. O, po të ni, babës, po të ni. Po hajt shko, kryje dhe një punë. Hajde, po bani. E pas kalon. A fole me babën tanë ti njeri? Po, fola, fola. Edhe? Edhe më përzuni, tha, hajt, shko kry, tha, naj punë. Mos më sell të pare. Të përzuni? Po. A, ai do të me të pre këtë punë. E jo të nditën me rruza n'dore, me qitë pula. A, po m'hjekësh pej syve. Hajde, hiq më, hiq më dhe ti mos... Se, që të ma keni pru të dytë, hajde. Hec, hec, hajde. Hec shko kry naj punë tonën, se që të ma keni pru. Po, po, unë e hiqna, veç kur shkoj te baba jem, hajde më m'lut. Po ti ma mirë merru vesh me vllaun tanë, se ke dredhina ata jo ka t'i bëjnë. A, po më len rahat, apo a naj dajak? Eo, eo, më zat, po, ngosht ka punë. Ha, çka u bo? A fole? Shuj, bre. Ti bile shuj. Ti shuj. Çka me shujt more? Jo më ka të ves për babën tanë, a fole për hise? Po bre, po, fole, ma mirë mos me pas fole. Edhe? Hajde fol, çka të tha? Shaka, kurgjo s'tha. Bele, bele, përzuni, tha, hajtë shko, tha, kryj naj punë. Të përzuni? Jo, ai duhet me pre këtë punën e hisës. Jo, ta nditën me ato rruza në dorë me najt. E në fund me të përzon. A po që është e piqëtojnë? E shko këshër, ato punë të tua shaj ki. A nuk je të povre farë nervoze se kam a ju, a? A ta rrugë pak radok. Po, po. Kur të qona për qëtu, të shkoj te vllavi jem, e vjen tani me m'lut. Po qu ma mirë shko me vllavin tonë fol, se krejt dredhinat ai është t'i bo. Shko qu fol. A po m'duket a... Ko ke bo razi naj dajak me hongër të nditë sot. O bab, a mujte, qysh je? Mirë, mirë babës. Po veç jam tu kshyrë. Po kshiri seri. Shka po bojnë këto dy vllaznit e tu. Deri kur do ta çojnë me këtë mosmarrëveshje? Jo Hisën, jo Zabelin, jo. Pse o babë, çka paska kris? Shka po do me kris? Hisën, tokën, Zabelin, qaty i kanë sytë. Pak po duket shka paska kris. S'po i shofin sytë. S'di bre babë po vjen koha për krejt. S'ke nevojë ti m'u ngut. Hisja vjen e shkon o babë po na si vllazën duhet m'u mbajtë mes veti. A more djali i babës. Njëmend je ma i vogli po mendjen e ke të prehtë. Po shoh se ti do punë ma larg po i mendon. Hallall të koftë. Hajt babës ti mos u mërzit. Se çdo problem e ka një zgjidhje. Po po po, pa djava s'kanë thonë, s'ka shpi pa derë, e zjam pa oxhak. O bir hallall të koftë, të paça babit. Ku je vëlla? O, më shej ma drejt, o, lo. Shetu, mo, shetu, mo. Vëllo, që, që, që. Po... Qysh me ia lidh kryt kësaj farë punë, vlla? Cilës punë, vlla? Ma s'u ba me vlla kështë s'pe di cilës punë. A fole me babën për hise? Po, po, fola, po ti a fole ti me. Po, unë e fola. Edhe? Edhe shka? Ti a fole? More, a fole me babën për hise? Po, unë me tha fola, po më përzuni. Pa, atë se vjen koha, po hec ta shko puno naj sen. Po, a? Po, po, edhe mu të njëjtat fjalë më tha. Si ty qashtu, shko tha puno naj sen. Po ngo vlo, po gabon e po të shkon menja me më hy n'hak. E dije që masanena shtrejt e pagun. Po vlo, të ka hi shejtani n'bark. Hajde, pa u do ti, men të hisja për ma. Une, të thash shka pota me thonë. E, mos më thuj mani, ja s'e kom dit, ja kom dit. Ani, ani vlo, ishalla veç hajr. Qyre vlo, hajrin edhe sherrin, veç një fije i do në mjetë. Edhe ato e hollë bile. Uh, çka po na bojnë bre këto pula. Çdo ditë po duhet me fshi e me, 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 me drejtu. Kahër po na bojnë. Oj, kunat. Ha, po. U lodhe. Jo, jo, që pak qëto pulat po na bojnë. Virane po duhet me fshi. Mirë, boll ke tu ja bo, se bash kahre po na bojnë. Po, valla, po. He, zoti i bekoft, shka me bo? A jo, jo, s'ki qa bën. A fole me burrin tënd? Po, po, fola. Edhe? Edhe çka? Po, ça tha për hise? A, për hisen e kija? A, plaki as kish dash me ni bile. E kish përzonë, e kish thonë, hajt shko kqyr punët e tua. Shko puno naj sen. Shka ka me bo? Tanë ditën me rruzat n'dorë, pulat tu i kqyrë, çka ka me bo? Po de po, s'ka ai naj punë ma të meçme. Tanë ditën i sjell rruzat n'dorë e neve met po dojnë me na dalë. Oj kunat, më shkoi mendja diçka tu mendu mos u përzi naj sen ai i vogli. Kush moj? Ai hopti a? Kunati i vogël? Po. Jo, kunat, jo. Për hise ka reng këto. Po, po, kunat. Po, hajr ishalla. Hajr ishalla, po, po shkoj pi marr do drunë, se dhe zjarr me ishtu në Ani, ani, shko. E, more djemtë e mi, si t'i kishe pas, veç te pasunia, e jo te rahatllëku. Një fjalë e urtë thotë, për ta gjetë veten, duhet mendosh për veten. E këto djemtë e mi, po mendojnë veç për veti, nuk mendojnë shumë, veç deri te huna e tyne, njeri për me jetu rahat, I duhen katër gjana prej metalit. Një top me flori, një pishtar i argjendtë edhe një zemër prej hekuri. O kunat? Po e kunat. A fole me babën naj sen? Me babën a? Unë me babën foli çdo ditë me to. Uh, unë e di që me babën fol për çdo ditë. Po mos rastësisht ja çele qat temën e hisës. Jo, drejtë me ta thonë, unë me babën kurrë nuk foli temën e hisës. Po, kur e vendos ai me fol, edhe unë pajtona. Po, baba më tha diçka tjetër mu. He, more, ça tha? Më tha se ai vllavi tjetër, po don me i hi në hak burrit tonë. E kam ditë. Pasha din e imon e kam ditë. Edhe i kam thonë atij budallës tem. Po druni dru bre, s'po merr vesh. E, more zot, more zot. Qështu jo jenë flaka dy vllaznive. Ku i kanë mend veç te pasunia. e jote rahatllëkun n'familje. Po e preshën edhe rahatinë e babës. E, more zot, more zot. E kom ditë se çka ka me ndodhë. He, çka u bo, çka paska kris? Leje bre çka ka kris, çka u bo. Hajde fol se më plase, fol. Qysh ju shkon menja vllaznive me hi në hak për njëri tjetrin me fol për hise. Qysh? Kush? Kujna i ka hi more në hak? Ai vllavi jem ka hi ka fol me babën. E po don me hi në hak burrit tonë për hise. Çka? Valla? Kurrën e kurrës jo. Edhe i kum thonë, shko fol me babën tënd se ai të mashtron. Po ai i ka fajet, plaki, që s'i ka dhonë asnjë përgjigje. Po hajt se po shkoj unë e foli me burrin tem e e kqyri shka osht puna. Hajt se po shkoj mrena edhe e sheh ai mrena, unë i kallzoj. Ajo që është e jotja, sot, nesër, masnesër, e arrin edhe nëse je dobt. E ajo që nuk është e jotja, nuk e arrin kurrë. Edhe nëse e ki forcën e dynjasë. Bob. Fol babës. Po du me thonë diçka, që e kom bo pa lejen tone. Pse? Çka paska bo ti? Bob, kurrë mu nuk më shkon menja te pasunia e te hisja. E muj men, kur jam kon i vogël, që babloki ta pat lon pasuninë krejt ty. Po e muj men edhe kur ka pas thonë kjo pasuni vjen e shkon. Po rahatllaku në familje është pasunia ma e madhe. Shumë mirë po e majshe men. Babë, unë i sprovova dy gratë e vllaznive, pa lejen tone. Besom babë se flokët janë tu shku. Më më fal babë. O bre djali i babës. E kam ditë se herdo kurdo ka me plas sherri mes tyne. E Veç e pritsha ditën kur të kallën. E për qata baba nuk ju dhash përgjigje kur më pyetshit të dytë për hisën, për Zabelin, për tokën. Ta shoh se deri ku e kanë durimin ato djemtë e mi. Po vëlla babë, qashtu është. E po pe shoh se e paske bo pa lejen teme, po mirë paske bo. O biri jem. Hallall të koftë. Ngo këtu biri jem. Po po. Çu thërri edhe dy vllaznit. Po edhe gratë le të vinë këtu. O po po. E, mos harro edhe ti eja me ato. Hec. Po vllazën. Ha be çka ke mush frymë? E paske mush menën babës, a? Sigari babës e kë? Vallahi kë ja mush men babës. Që edhe krejt hisën këtij m'ja lënë. O vllazën, mos foni be pa lidhje. Po baba më çoi me ju thirrë mrena. Bile tha, le t'i marrin edhe gratë me veti. Hej, shyqyr, mas mramti m'doket, ju paska mush menja me na i da hisën. Hajde, Hajde ma shpejt. Po, po, na paske thirrë, po, për çka na ke thirrë? A, po na kallzon apo çka na ke thirrë? Po, po, po. Po, le mu këto rruza. A na thirre për mu do, për pasuni? A për çka na thirre? Po, babës. Për qatë punë ju kam thirrë. A, e kom ditë që për me na i da pasuninë na ke thirrë. Ngoni këtu djemtë e mi. Edhe ju, rejat e mija. Më keni pa ditë e natë t'i majtë këto rruza në dorë. Po, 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 po. E, këto tespih janë pasunia e kësaj shpije. Po, çka ka lidhje kjo me pasuninë, babë? A po e shifni kryt e këtyne rruzave. Kjo është baba. A po shifni rruzat? Këto rruza jeni ju fmijt e mi. A po e shifni edhe penin që po i mban këto rruza. Peni Ky pe, o djemtë e mi është nana. Po u këput.